Zabrame? Oh, çulagum, knaçum. Çka më duriti? Si çka kam? Ah, u mërzit e ti. U mërzit e ti. Aman më na po. Çka kemi se më çka kemi kalçeto me çunat ishm, çka problemi ka? 3 orë. Po qa 3 orë më zemra 90 minuta, po mbaroj ndeshja pim birë me qunat, filloj muhabeti, filloj galata, qa kemi bërë shpëtim për tjerit, i kom boj gol me Rafi Shat zemra, këshu, pap! I ka të bëj dushun, këshu që nuk vëno, po kalamajt? Po kalamajt kanë fjetur, se prit e ska, e prit se dovi babi, hiq. Qa kema zemra se nëse pushime kam, do dalë të lozi me kalamajt, mos më mërzit, mua, aman. Du fort, di qa goli i kom bërë shpëtimit, këshu. Rafi Shat zemra, tre konç, këshu po shalve, a baba, qa për zoti. Hajtë se, sa të vitë, sa të bëjt dushë. Ua, që është pësira? Ua, pëllera? Ua, qeni, pjëri qenit. Naci! Hajde këtu, hajde. A zemra, një minut. Hajde këtu, urgent. Kafsha, o që kam për ti bërë? O shpirt. Hajde këtu, zotrote. Qëka? Ti ishe gollashënu, si më the. Po, zemra. Po shpëtimi, qa luan shpëtimi? Portier. Portier? Po. Për lecë qik mesajin e shpëtim portierit këtu. Po. O gollashënu e si im, ke goditur në shenjë me këtë qarë rjetën. Jam shtatë zanë.